Rruga Panarit 3, e cila është hapur vetëm një vit më parë, tashmë ka nisur të çakullohet me qëllim shmangjen e problematikave gjatë dimrit. Rruga Panarit 3 është një segment 7 km i gjatë, por për banorët e Panaritit do të thotë shumë. Kjo rrugë re bën të mundur qarkullimin e banorëve të kësaj zone të thellë malore edhe gjatë dimrit, kur për shkak të borës bëhet e pamundur lëvizja përmes aksit Panarit-Vithkuq, i cili kalon në majën e Mashkullorës, ku trashësia e borës i kalon edhe 3 metra. Duke qenë se segmenti që lidh Panaritin me njësinë administrative Vithkuq dhe mëtej me bashkinë Korçë, është një segment që kalon në majën e Mashkullorës, e cila ka një larësi gati 1600-1700 metra, dhe për periudhën e dimrit përbente një problem bllokimi i këtij aksi, gjë që bënte që banorët të ngelshin shpesh pa furnizime apo pa ndihmë mjekësore, dhe u hap një trase e cila lidh Panaritin me Treskën. Kjo mendohet se do jetë si një alternativë ku banorët mund ta shfrytëzojnë në periudhën e dimrit për të bërë të aksesueshme Korçën për nevojat e ndryshme që ata kanë gjatë kohës që aksi bashkullorit mund të jetë i vështirë për të qenë i aksesueshëm. Rruga e re është hapur me mbështetjen e Ministrisë së Mbrojtjes dhe janë përsëri forcat ushtarake që po punojnë për çakullimin e këtij aksi. Në fshatin Panarit jetojnë rreth 30 familje ose gati 100 banor, ndërsa gjatë verës vijnë edhe disa të tjerë. Prej vitesh ata janë bllokuar për disa javë apo edhe muaj gjatë dimrit për shkak të mundësis për të qarkulluar, ndërsa tashmë, me rrugën e re Panarit-Tresk, mendohet se kjo problematik do të marë fund.